A e dinit sa zemra kanë oktapodët? Përgjigja do t'ju habisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. A e keni ditur se oktapodët kanë 3 zemra? Por, megjithatë kjo kafsh nuk mund të jetojë më shumë se 5 vjet. Kanë 2 zemra të vogla afër gushës dhe një të madhe e cila pompon gjak dhe e shpërndan atë në të gjithë trupin. Oktapodi mashkull dhe ai femër vdesin kur I lindin të vegjlit e tyre. Pra, ata sakrifikohen për vazhdimsinë e llojit. Po çka han oktapodët? Pse njihen si kameleonët e detit? Këto dhe karakteristikat të tjera të oktapodëve si një ndër kafshët më inteligjente I sjell rubrika Rrëfenja e programit fluturues të fëmijëve. Për oktapodin ka legjenda të ndryshme që thonë se oktapodi është një kafsh shumë e rrezikshme. Por, nuk është as pak I tillë, madje edhe oktapodi I paqësorit, I cili mund të jetë deri në 16 dhe të peshojë deri në 50 kg, zakonisht nuk përbën rrezik për njerëzit. Oktapodët ushqehen me krustace, që do të thotë me gafore, karkaleca, krilla etje. Të ecurit është bërë për oktapodin. Kjo krijesë deti nuk mund të notojë ose më sakt mundet, por në ato momente zemra e saj pushon së pumpuari gjakt dhe shpejt mund të ngordh ndaj dhe një oktapod e ka më mirë të ecë në fund të detit se sa të notojë. Oktapodi cilësohet si njëra nga kafshët më inteligjente. Ka aftësinë t'i hapë shishet. Oktapodët arrin të hapin edhe midhjet dhe më pas t'i glabrojnë ato. Tentakulat e oktapodëve përmbajnë numrin më të madh të neuroneve të kësaj krijese, prandaj ata mund të bëjnë shumë veprime njëkohësisht. Oktapodët ndryshe njihen edhe si kameleonët e detit. Ata kanë zotësinë të ndryshojnë formën e tyre duke u përshtatur me mjedisin në nujor dhe njëkohësisht mund të ndryshojnë edhe ngjyrën.